sa mund të dilet nga kërë qyteti gjithë kësaj fundjave pra për të shkuar në periferia, po edhe në qytetet tjere. Sëpse normalisht kur moti për emton është i qëndrushëm, është me dilë lë më shumë edhe jashtë kërë qytetit. Pamit e dritë për dritë e që kemi në ekrani për kasë në kërizimit të Don Bosko së me mine pezën, ka intensitet, ka fluks të lë vizjes së mjedeve, si ditë e shtunë që jemi pra dhe ora rreth 7.30, nuk besoj që të themi që bëtë fjalë për trafika, por i situatë të vështirë, kështu një qarkullim normal më njësën e sotën të këtë zona e Don Bosco. Sëpse shpesheri, më sërë jo shpesheri, për thuesi gjithë ditëve të javës, kjo është një zonë që në këtë pamje që ne kemi në ekran, shojnë vetëm automjete, pra edhe kryzime është imbushur me automjete. Êshtë vendosemi dikut tjetër, besoj të ki stacionit trenit për të vijuar pra të një të një të rarë, sëpse edhe të këtë Don Bosco jemi me lëvizin në e mesme edhe zona e ishtë stacionit trenit, që është një kujzimi madhë po ashtu, sëpse jo vetëm lëvizja në nëzë në por gjitha mjetet që vinë nga bulevardi i ri, bulevardi zogu i parë. Ka një qërgullim normal. Shua, lëvizje ka, eh, sëpse edhe në orte parë më gjasi, të 6.20, gjasht e një kërë më bëvje në, në punë, me një person pra që isha duke ardhur në punë, tha që ka lëvizje edhe për orë në gjasht e një zetë. Pa tjetë që do lëvizje në kërshytet edhe në atorë, sëpse Tirana, metropoli i eh, Shqipërisë, ka levizje dhe të afërmit këtë i thashë levizje dhëtë këtë, por në 6.20 e njëzët nuk bëjë fjelfare për trafika për situatë. Vështirë edhe në këto momente që ne flasim në 7.30, duke që në që jemi një dit e shtunë, pra ka levizje, por trafik jo. Vëzhgojmë një tjetër segment nga unazë e mesmen, do shtë pak apo ngushtojme në unazën e vogël, apo dhe një tjetër segment. Mirë, këtu jemi, jemi larguar të unazës mesme dhe ma dhe dhe të unazës mave. Jemi në zonën e kombinatit, besoj, po në periferit të kryqëtit, ka shumë pak mjetën në shërgullim, disa këmësor, dhe është një situatë krejt normalit në zonë e kombinatit. Por besoj, me e kalimin e minutave dhe torve, mund të eksesohet më shumë këj segment nga ta që dalin nga kryë qytetja, pa nga ta që është vendosër në periferi për të konsumuar diçka për të ngrën një drekë kush e ka planin edhe mundësin. Edhe një tjetër segment, besoj këtë e të kunaza e vogël edhe të mbyllim këtë vëzhgjim të, të parë, ku ka levizje, ka qarkullim, por nuk bëtë fjelfare për probleme dhe për trafik. Ajo që duhet theksuar nfakse, mjëri mjëri në fakt, se një farmyre më mirë që kujtova në fund, besoj edhe sot edhe nesër, do të ketë kufizime për maratonën e tiranës. Kështu që në Shqiptare Pikon lezonë gjithë segmentet ku nuk lejohet parkimi, ku do të ketë blokimi dhe orarit e të saktuar. Ajo po që mund të kryoj atë vështisin. Këtu jemi më të këzoda e shkollës bashkuar, e shkollës të bashkuar që kemi situatë kërëtësisht normale. Pra praj që rëvëllohet lirëshëm për probleme në kërë qytetë, më gjesë në sotë, më gjesë në kësejtë shtune, nuk është e prisnim të kishim problematik, ka që lëvizje janë normale për aqë shumë sa është zjeruar tirana pa tjetër, dhe du t'jeni të, të kujdeshëm, edhe du t'jë bëjmë me dhije pa tjetër kush kërkon, por do t'ket kufizime edhe sot, edhe nesër për shkak të zhvillimit maratonës të tiranës. Në Shqiptare.com mund të informoni mbi gjithë shkak.